një shok dhe më thot, dua të futem të konkuroj, hajde dhe ti, thashe unë nuk vi, sepse duhet përgatise një dialog, i duhet një partner, dhe unë vajta të ndimoja të shokun, dhe u futa unë dhe i shoku nuk u fut. Jore! Kjo është historia, si janë futur unë. Bravo vetën e? Jo, ai tani është në Amerikë dhe është shumë më mirë se unë. Ai është shoku im, për shembull, ai është shoku im Donald Trump. Jo, në ato nivele, po është shumë më mirë dhe shumë i lumtur se unë dhe bëri mirë që nuk zgjodhi këtë rrugë, sepse mua po më rezulton një rrugë e dhimbshme, të merreshme. Po unë prandaj të pyet. Nuk të pyeta kot që domethënë që ç'desh ti? Si hyrë ti? E kupton? Ç'të shtyu ty? Ha, pra sa ja, të s'po gjej, kush më shtyu? Okej. Tani ndodhi, ti u bërë aktor. Po që vëzë do ishte bërë aktor, që do ishte bërë? Shumë, si bi... Këshu... Me gjasë ose... Duke shpa burokrat këshu kur rritë. Jo, nuk ka lidhe. Unë bëj lidhe më shumë... Ishte një drejtor, fjala vjen, drejtor i me një qendre kulturore ose... Jo, nuk më duke të ashtu. Me gjasë unë mund t'isha ose avokat ose... Ose ti mund t'ishe një magazinjer më atrapaz, jashtë zakonshëm, shumë lek. Nuk e bëj dot, shiko, je duke thënë sa gjëra që nuk më bën lekura. Unë them ato që ti po tham të dy të njëjtën gjë. Unë kuptoj, si nuk, domethënë je të thonë sa gjëra që unë e di që funksionojnë ashtu siç mendon ti. Si unë po i përshkruaj. Por unë nuk jam unë, si jam tipin tim.